Do t'ju kem sërish, do kem kënaqësinë t'ju kem sërish për të komunikuar për këtë çështje, pse jo. Mirë, zotin Urellari, ju si e shihni mungesën e zotit Kurti në Tiranë? Unë bëra kurioz edhe vetë e pash Twitterin e tij. Faktikisht po shkruan në Twitterin e tij, postimi i fundit është ka shkuar në një klub boksi në Irland Veriut. Ndërkohë që këtu janë liderët e rajonit edhe është një tjetër mundësi për të shpalosur edhe për të konsoliduar prezencën e Kosovës si një shtet me drejtat e plota dhe për të lobuar për Bashkimin Evropian. Pandaj ka qenë edhe në një trajnim, në një takim në një qendër trajnimesh për gratë në teknologji, prapë sot të punë. Okay. Dhe mandej ka qenë edhe në takim me sekretarin e shtetit që është niveli i deputetit, sekretar shtetit në Britani. Pra, me fjalë të thjeshta, e ka refuzuar Tiranën. Dhe ka dhënë leksione në Universitetin e Belfastit. Domethënë kjo është një gjë që sharak dhe tregon pabërgjishmërinë e tij, që i bën bisht edhe neglizhencë, edhe për arsye inatesh personale dhe egosh. Për mos këtyre lloj mundësive që ka Kosova. Do të thotë ai për inatë dhe ego personale, ai dëmton dhe jep kosto Kosovës. Kështu që mungesa e tij në këtë forum ishte la shumë për të dëshiruar. Dhe është me të vërtetë një mungesë që ka kosto për Kosovën, jo për ta personalisht. Sepse Kosova në farë mënyre, edhe kjo është përtaru keq, është i vetmi vend në botën e kontinentin ton që edhe pse është populli më pro-evropian, ka 96% në përsondazhe të mbështetjes për Bashkimin Evropian dhe ka më të lartë në Evropë edhe për proamerikanizëm, kur vjen puna, është një vend i sankcionuar nga Bashkimi Evropian dhe sankcionet për arsye të sjelljes kapriçoze, aventureske të zotit Kurti, akoma s'janë hequr dhe Kosova privohet nga këto mundësi, nga këto fonde, ndërkohë që zoti Kurti los përpiqet të krijojë e të rivalizoj me një lloj ambicie për të bërë lideri i shqiptarëve, duke u marrë pjesë në zgjedhjet e Republikës së Shqipërisë parlamentare, që është një gjë qesharake, edhe këtë e bënte pak javë pasi ishte kishte marrë mandatin për të bërë kryeministër në Kosovë, duke shkuar e duke punësuar si këshillar politik dy prej figurave kryesore të një partie të Luginës së Preshevës, duke ndryrë drejt për drejt në punë të brendshme të një lloj së demokracisë, aq sa e ka Lugina e Preshevës demokracisë, edhe së fund duke u bërë edhe si thua bekusi dhe ndërmjetësusi për të ndërtuar një koalicion alternativ partish të vogla brenda Maqedonisë së Veriut dhe duke dëmtuar patyshim pozicionin shqiptarëve atje. Pra në tilla kjo sjellje e papërgjeshme dhe e dëmshme faktikisht ka kosto të madhe për popullin e Kosovës edhe në mënyrë veçantë edhe për minimumi do të ishte sot për të folur edhe për fondet, kur ishte absolutisht dhe nëse kjo çështje kryesore, domethënë nëse ke probleme dhe shqetësime, këto janë mundësi fenomenale për t'i manifestuar ato, për të lobuar me to, sepse këto mund samit janë mundësi me fol kok me kok, me organizuar takimin nëpër marrëdhënie të takimeve, por edhe mund të deklaroj publikisht patjetër.